Pse nuk rrezikojnë trombozë arinjtë gjatë gjumit letargji? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Çdo vit me ardhjen e dimrit, arinjtë përgatiten për letargji dhe për disa muaj ata qëndrojnë të palvizshëm në strehën e tyre duke pritur për kohë më të mira për t'u kthyer nga pikpamja atmosferike. Nëse ne njerëzit do të bënim një gjë të tillë, do të përballeshim me një serë rrezikesh për shëndetin tonë. Më i madhi është ai i zhvillimit të trombozës. Pra mbiksive të gjakut që nga dalsojnë ose blokojnë qarkullimin dhe që janë një problem tipik për njerëzit që mbeten imobilizuar për një periudhë kohore. Një studim i ri i publikuar në Science ka identifikuar mekanizmin molekular që qëndron pas kësaj mbrojtjeje nga trombet, i cili mund të jetë i dobishëm edhe për ne njerëzit. Studimi u kryer duke analizuar gjakun e arinjve të egër gjatë gjumit letargjik dhe duke bërë një krahasim me atë të disa njerëzve me dëmtim të shtyllës kurrizore. Arinjtë në letargji dhe njerëzit e paralizuar treguan shprehje të reduktuar të një proteine, Hsp47, e pranishme në trombocitet. Prodhimi më i ulët i kësaj proteine shoqërohet me një rrezik të reduktuar të zhvillimit të trombozës. Siç u përmend, kjo gjendje është e pranishme si tek arinjtë në letargji, ashtu edhe tek njerëzit që kanë një problem kronik. Ata të shëndetshëm që u nxitën të qëndronin ende treguan një reduktim dramatik të prodhimit të proteinave pas 27 ditësh pasiviteti. Rezultatet të ngjashme janë marrë edhe nga studime të tjera të kryera mbi derat dhe mingë dhe konfirmojnë se aftësia ose ndryshe për t'i rezistuar rrezikut të trombozës është e lidhur me rregullimin e proteinës Hsp47. E cila reduktohet kur trupi është gati të zhvillojë të parën. Simptomat. Zbulimi jo vetëm që na tregon se arinjtë kanë një mekanizëm molekular për të parandaluar një problem serioz dhe potencialisht vdekjeprurës, por se i njëjti mekanizëm është i pranishëm në shumë gjitar të tjerë, për më tepër, duke u identifikuar se mund të jetë hapi i parë drejt zhvillimit të barnave kundër trombozës.